Në fakt, të tre ekipet janë ekipe kompetitive që e meritojnë të fitojnë dhe kupën e Shqipërisë. Mendoj që ndeshja e parë, pavarësisht se ne jemi udhëtues, po nganjëherë më mirë, kemi bërë paraqitje të mira me Vllazninë. Shpresoj që të shkojmë deri në fund të këtij kompeticioni edhe të fitojmë më i mirë. Në këtë periudhë janë dhe ngarkesa e kampionatit, sepse vim nga javë që shumë të ngjeshura, çdo 3-4 ditë ndeshje, jo virozat stinore. Po them që numrin e kemi, nuk është çështje numri, besoj që është çështje mentaliteti. Sepse nëse hyn në një ndeshje me mentalitet fitues, besoj që çdo gjë është e mundur. Ndeshje të lehta nuk ka. Qofse ne duam ta bëjmë të lehtë, e bëjmë vetë. Qofse do ta bëjmë vështirë, prapë e bëjmë vetë. Ne vim nga një tranzicion rreth 14 vjet, pa qenë pjesëmarrës në Kupet e Europës. Prandaj them që çdo gjë është e lidhur me mentalitetin e gjithë strukturës klubit, që nga punëtori i fushës e deri te ne lart. Në qoftë se ne hyjmë me një mentalitet për të qenë fitues, ne do shkojmë atje. Çdo gjë e kemi të mundur vetë në dorë. Investimet janë bërë të mëdha, mbështetja shumë e madhe nga presidenti Bardhi. Besoj që çdo gjë është e mundur, them që i kemi mundësitë si vjet që të luftojmë për trofe. Edhe shpresojmë të futemi në final 4, edhe pastaj të japim drejtim për të fitu kampionatin edhe kupën.